Tek vllaznia në ndeshjen ndaj Partizanit, padyshim që të gjithë kanë luajtur mirë, megjithatë protagonisti kryesor mund të themi se ishte sulmuesi Rubin Hebaj. 18 vjeçari ka shënuar golin e vetëm të Kuqe Bluve, por ka qenë shumë pranë edhe një tjetri, që solli shumë diskutime nëse e kaloi apo jo vijën fatale. Vet ai në një prononcim për mediat, prehet i kënaqur që skuadra mbi të gjitha mori një tjetër rezultat pozitiv, dhe po ashtu edhe për faktin tjetër se ai po mundohet të shërbejë asaj sa herë që jepet mundësia. Është shumë rëndësishme se më thon jo me Kuksin, jo me Partizanin, jo këte, jo ende, po gjithsesi ne tregume dhe njerë që nuk kemi asë një leancë, jemi po të njëtët futbolist asë në fillim, me të njëtën shpirt, me dukuron shpirtin fushë, edhe kjo tregu edhe sot ndesha, ishim dominant po thuj se shumicin e kosë, edhe tregu në dhe rastet, po ishte një ndeshe e mirë, po vazhdojmë edhe si ekip me rezultate shumë të mira, kemi 6 ndeshe pa humje, për vetën, dhe me thonë, thjesht bërë detyren, profesori ma dha mundësinë sepse ishte diskualifikuar Bakaj edhe dhash maksimumi si gjithmonë. Ole, çdo kush do të jetë në formacion, pavarësisht se çfarë konkurrenti ka. Gjithsesi, ne do bëjmë të mirën sa herë ne jepet mundësia. I kënaqur me rezultatet, po më shumë minuta do ishte më mirë, gjithsesi i kënaqur. Edhe atje normal do kërkojnë fitoren, sepse ato kanë pikët urgjente për mbijetesë, nërsa ne kemi një objektiv tjetër dhe kërkojmë Europën normal, sepse erdhen mundësi, pse jo, edhe tani jemi në vend katër, pse mos të fitojmë edhe në Vlorë, pa problem. Hebaj pa dyshim që është ardhmja e sulmit Shkodran dhe jo vetëm ati. Të gjithë specialistët vlerësojnë maksimalisht parashitje të këti lojtari dhe mbi të gjitha aftësit e ti për të shënuar në portat kundështare. Këtë sezon ka shënuar 4 gola dhe ka qënë protagonist edhe në disa rastet të tjera. Dhe kjo është reguesi më i mirë se vllaznia po e gjenë sulmuesin e saj të së ardhmës.